Romeo zbulon këngëtarin që do t'i këndoj në dasmë. Por nusja kush është? Romeo Vesha e ka zbuluar këngëtarin që do t'i këndoj në dasmë. Bëhet fjalë për artistin shumë të dashurur nga publiku Alban Skënderaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Aktori ka publikuar në rrjetet sociale një foto krah Albanit, krah se cilës shkruan: "Më dha fjalën do mu këndoj në dasmë." Mirë po teksa Romeo bën plane, ai akoma nuk i ka gjetur nusen. Kujtojmë se aktori ka deklaruar se është beqar.